Shikues të Vizion Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sallë benesër sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Shqipëria ditën e sotme u ndikua nga masa ajrore të qëndrueshme, të thata dhe të ngrohta me origjinë jugperëndimore. Moti ka qenë i tillët me brendësira të pakta dhe mesatare. Era ka fryrë me drejtim nga juglindje dhe jugperëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 5 metra për sekond, ndërsa përgjat vijës bregdetare dhe zonave luginore era ka fituar shpejtësi deri në 8 metra për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 5 deri 21 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 6 deri 27 gradë dhe në bregdet nga 8 deri 24 gradë Celsius. Përsa i përket ditës së nesërme, do të vijojë ndikimi i masave ajrore të qëndrueshme. Moti i parashikohet i këtillët me brendësira kalimtare në veri dhe në pjesën qendrore në orët e mesditës. Era do të fryrë me drejtim nga juglindje dhe verilindje me shpejtësi mesatare 1 deri në 5 metra për sekond, ndërsa në bregdet era do të fitojë shpejtësi deri në 8 metra për sekond, duke bërë që vallëzimi në Adriatik dhe Jon të jetë sërish i forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 7 deri 22 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 7 deri 28 gradë dhe në bregdet nga 9 deri 26 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit të Ballkanit, ai do të përfshihet në qarkullimin i masave ajrore të qëndrueshme. Moti parashikohet i këtillët pa përjashtuar vranësirat në relievet malore, veriore dhe verilindore të tij në orët e mesditës. Përsa i përket kontinentit evropian, pjesa perëndimore i ishull britanik do të përfshihet nga moti pa qëndrueshëm, me rreshtje shiu, shoqëruar dhe me stuhi. Po ashtu, me mot të pa qëndrueshëm parashikohet edhe Europa veriore, ajo verilindore ku moti do të jetë kryesisht i vranët edhe me rreshtje shiu. Përjashtim këtu do të bëjë Europa lindore ku për shkak të depërtimit të anticiklonit afrikan, moti parashitet i këtjelët dhe me temperatura relativisht të larta. Këtu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë takofshim.